Një pyti tjetër, gjithashtu rrëth namazit, thuën të, dhe të hojgjë ndërum, uh, unë falem me gjithë zemër, po gjatë namazit më vinë disa mendimet këshia. Gjatë namazit më vinë vin disa mendimet këshia. Uh, bismillah, alhamdulillahi, wahidehu, wabad. Uh, zakonisht, dhije se mendimet këshia, po vëzhejse të cilat vinë namaz, jëmë për shqitanit. Uh, jëmë për shqitanit. për shqitanit. Për kishë ka këpej Amiri sallallahu alaihi sallam, kërë është pyjtë rrëth vezveseve, apo mendime të që janë amaz, që ka ka thonë, ka thonë, me kërku mbrojti nga Allah ozër për shëjtanit më të kuar, dhe ka thonë, a thon, u dhu blahi minë shëjtanit rajgjim, a u dhu blahi minë rajgjim, edhe ja, duke pështu në kronë e majtë të herë. Edhe kësoj me lejnë Allah të zërë të, la, të largohot. Këto e momenteve kër shëjtanit, e din që zemra jote është e përkushtuar ndaj Allahut azza xel, sepse i lidh, i drejtu para Atina, edhe mundohet me të vjedh për namazin ton, mundohet me ta prish namazin ton, mundohet me të me fitues sevapin komplet për për namazin ton. Ëh, po sa çrësh çoshte e shiçimi që i djathtas mojtas për namazin e sallallahu alaihi wasallam ka e ka thutur, "Ikhtilasu yahtalisu shaytanu min salati al është hajni që vjetë e vjedh shejtani për namazin e trupit. Për çka qobi me pas kujdes më përqendru ëh shumë namaz, E, e praktikon kit hadith pejgamberi sallallahu alajhi e ul shikimin e tij në monot me mendu me meditu në ato çka po lexon kapitullin al-Fatiha apo në një sure tjetër të të mu përqendruan në rukjen përqendru e tij, mu përqendruan në sejdën e tij, në lutjet e tij. E patyshim duhet të më kërkoj mbrojtje edhe për Allahu Azza wa Jall që me më të largu vetë vështirësit për namazit, me bu duat te Allahu Azza wa Jall pë, për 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 çdo sen, edhe çoft edhe në këtë çështje, edhe në këtë Allahu Azza wa Jall na dhosh sukses. E, أن توم هو الشيطان. وصلى الله لنبينا نبينا محمد وآخر دعوان الحمد لله رب العالمين.